pjesëmarrje mrekullueshme, po edhe për gjithë ecurinë e shkëlqyer të ditës së sot me këtu në Fier. Për fat mirë, kjo po ndodh kudo në të gjithë vendin. Është një nga ditët më të mrekullueshme të vendit tonë, pasi është dita kur jo vetëm të gjithë shqiptarët kanë mundësinë të tregojnë besimin që kanë të demokracia, besimin që kanë në vetvete për qenë pjesë e kontributit tyre për legitimitetin e institucioneve të reja, por njëkohësisht edhe kemi treguar respekt të ndërsjellët kudo, mirëkuptim, një mirëkuptim dhe një bashkëtesë demokratike që duhet të vazhdojë deri në fund e pra dhe në dy orë që kanë mbetur për procesin e votimit dhe në pasi diskutim në administrimin e të gjithë të procesi përse takon në numrimit. Me këtë rast i ftoj të gjithë qytetarët, sidomos ju vetëm ata që nuk kanë votuar, për ata të cilët për shkak të radhëve të gjata dhe të angazhimeve të tjera familjare apo shoqërore nuk kanë patur mundësi të qëndrojnë deri në fund, i ftoj edhe këta që të rikthehen, që të thonë fjalën e tyre, që të japin votën e tyre të lirë, dhe ftoj në mënyrë të veçantë të gjithë të rinjtë edhe të rejat e Shqipërisë që të tregojnë se Shqipëria është e tyre dhe ajo ka nevojë për votën e tyre, për energjinë e tyre, për optimizmin e tyre dhe për të treguar besimin tek ardhmja europiane. Jam i sigurt se mbarvajtja e këtij procesi në këtë mënyrë do të jetë i kontributi jashtëzakonshëm për çeljen e shpejtë të negociatave për antarësim midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, përveç se do të na rikthejnë në normalitetin e domosdoshëm të gjithë institucioneve në vend, dhe për këtë duhet vazhdojmë të kontribuojmë të gjithë pa u lodhur dhe pa u nervozuar nga çdo lloj problemi i vogël dhe pa u dhënë edhe peshë në dur këtyre problemeve. Një falënderim të veçantë kam për gjithë mediat, edhe për mediat këtu lokale të Fierit edhe të gjithë Shqipërisë.